është ndër ministrat më aktiv në qeverin Kurti D. Së paku kështu të le për shtypje nëse i shikon aktivitetet e ti në rjetët sociale. Me gjitha ministria që drejton fatën peci është dikasteri më i dëbët sa i përket realizimit të investimeve kapitale. Kështu thuhet në raportin e 6 mujorit të parë për vitin 2023, të publikuar nga Ministria Financave, Punës dhe Transfereve. Si pas ti raporti, Ministria Bujtësis, Piltaris dhe Zhvillimit Rural nuk e ka shpenzuar as edhe 1% të bugjetit të destinuar për investime kapitale. Heq me mirë në këtë list nuk qëndrojnë as ata që vete kam përgaditu raportin. Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve ka shpenzuar vetëm 5% të mjetëve, edhe pse në dispozicion kam pasur më shumë se 22 milion euro. Bugjet po se të ngjashëm ka pasur edhe ministri Arben Vitia që u heq me një sektor mjaft ndjeshëm, atë të shëndetësisë. Megjithatë, nga mbi 22 milionet e destinuar për investime kapitale, ai i ka shpenzuar vetëm 2%. E dobet është reguar edhe Ministria e Ekonomis duke shpenzuar vetëm 4% të bugjetit për projekte. 5% të bugjetit për investime kapitale i kanë shpenzuar Ministria e Drejtsis edhe ajo e Kulturës nga oda e afarizmit kanë vërejtje të mëdha për mungesën e investimeve. Ne kemi shprej pak nësin të në qyshë në start që nuk janë planifiku investime, mi aftu tash që nuk janë realizu, kjo me mendoj se është brengose, qoftë për qeverin, qoftë se si ndikon kjo në investimet e huja, apo edhe investimet e qytetarve tonë. Beqirit thekson se pjesa tjetër e mjetëve nuk do të shpenzuat për shkak të vonesave një përqinde, ka që e vogël, e bugjetit, të shpenzohet dherën në fund të vitit, është po thuj e pa mundur. Sepse, ë, ë, është përqinde, po më dhe është shumë e vogël, që e hargjun, dhe sa pjesa e mbetur në shumë e madhe. A shqyja pëse, ë, ë, është shumë e fështirë, se du të takimi e parasysh. Për një tender të madhë, të i merë kohë minimum i tre mujë. Ndërko, dy ministrit më të sukseshme sa i përket investimeve është e jashtë dhe e mbrojqës. Donika Gërvala ka realizuar 59% të investimeve, kurse Ministria që deri dje drejtuve nga Armen Mehaj ka shpenzuar 50% të projekteve. Në total, shteti ka shpenzuar vetëm 150 milion euro apo 18% të bugjetit. Prej 844 milion euro sa ishim planifikuar për investime kapitale.